cilat do t'jenë ndryshimet e këtij viti jam? Unë s'di gjë akoma, s'më kanë thënë gjë. Cilat do t'jenë, po themi, ndryshimet e këtij viti? Aha, për skenografinë. Urime. Faleminderit vëlla. Urime. Rrofsh. Për skenografinë e keni thuna? Ka ndryshuar, ka ndryshuar. Urdo? Skenografia ka ndryshuar këtë vit, është e re totalisht. Jo, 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 themi cilat do të jenë ndryshimet e këtij viti. Ne ndryshim. Po e vërtet, do jetë akoma më madhe sepse do jenë 2. Sepse do jenë 2 plus 1. Që do të bëjnë? Tre prezantuesit, Rudi dhe Mateo. Ora dashur mi, pranë. Apo ne tre punë, ne. Shikoj këndin e legjendave. Një performancë skenike të jashtëzakonshme. Mami, Dancing with Treat, quhet e gjithë kjo. Jam çik më i gjatë se Ermali. Po. Po mund të të taka me që odhe i den. Po, po. Fillojmë? Hajde, me që të fillojmë. E nisim! Samir Dion? Samir Dion? Ama! U erdi e pa përgatit me kjo. Bravo Mati, ati e si lasë duha. O, si bëtë kjo? Si Sandër Gjoka? Yes. Po të shimë të këtë në tretë në këto. Mateo, hajde në basë me. Ja, tërë, njerë një ko. Po kjo kënë nga skërcet, kjo pijet. No soy un santo, tampoco ando en cosas malas. Cuando no estoy contigo es porque ando con mis panas. Somos por supuestos y por eso no buscamos. ¿Qué mal le vamos a hacer si así nos enamoramos? Watch me, watch me, oh, watch me, watch me. Uli bregat para, uli. Watch me, watch me, oh, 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 watch me. Samir po kërcemin do na iqin fare. E, mirë që jemi konkurent. Po, të ishim konkurent. Bravo, bravo, bravo. Jo tiru do goca. A, shgoca. Ti di shomina, va. Po më shkoj e kërcega. Një të vdekë. Ko, si këtë qa shumë miqë. U jam, u jam. Po këtë më ande. Ko, shikon jamin me masonë. Ka ma bëjnë farë, e? Qëllqyrë. Në dhe më bjudim këtu. Në në dhe më jazagonisht jamin që ishte me ne. Ku ishtë mund të shikoni dhe Dancing with the Stars. Si në fillon 15 vjetor. Merci beaucoup që ishe këtu, falem deri. Falem deri. Ju presë në Dancing. Shihemi ati dashur miqë.